taksat paguim regulisht, të gjithë i paguim taksat, ku shkojnë të taksa? Ku shkojnë taksat tona? Kjo është pyetja që banorët e lagjes numër 14 në Durrës i drejtuan kryebashkiakes gjatë një dëgjese publike që kishte në qendër të vëmendjes problemet e zonës së tyre. Mungesa e investimeve i ka diferencuar këto familje, ku shqetësimi kryesor mbeten kanalet e papastruara që gjatë sezonit të reshjeve përmbytin banesat dhe rrugët. Duhen varka që të dalësh nga shtëpia, thot për Adrianet, njëri nga banorët. Ore problemi për kanalin sa më shpejt. Deri me datë 15, a ka një komision që të vijë ku ta shofë këtë? Ose e kundërta, vallahi, për atë zot nuk shkon më sare hartë, më e të hunve, di rasim ca ma une me zhavorë këtu, le të shkojë ku të shkojë ki u. Po duhet të ndalë me qizme, varka të duhet. Pra ju po thoni për mbytën i kërka? Për mbytët, për mbytja një e para, e dyta, kjo është katastrofë. Të shedimnit është katastrofë. Po verës, imaginoje. Nga në tjetër, prania urave të zeza ka bërë që ndotja të ndikoj drejt për drejt në shëndetin e mbi 150 familjeve që jetojnë në zonën Rashbullit në afërsi të kanalit. Jemi bërë më azëm, na thot njëri nga banorët, duke shtuar se po i sëmuren fëmijët. Problemi është për këte kolektorin e shkarkos, i cili shkarkojnë ujrat e zeza të dy lagjeve apo tre lagjeve. Dhe ky ka një ndotje të papame. Ne kërkojmë nga bashkia që të krijohet mbyllje e këtij kanalit, sepse edhe i hapur qendroi ky ka shumë ndotje dhe shumë infeksion për fëmijët, për ne, për gjithë lagjet. Drejtues bashkisë disa herë, disa vite, jo një herë. Akoma nuk veprojnë ose akoma nuk thonë që ne do të bëjmë një projekt që ky të mbyllet. Se nuk është një largësi e madhe, po 50 metra kanal duhet të mbyllet se ka ndotje të madhe. Është në mes të lagjes. Edhe duhet veprohet sa më shpejt. Se fëmijët tanë kalojnë këtu për ditë të hygin shkollë. Ne jetojmë këtu në një ndotje pa pame. Ne kemi bërë kërkesë për ta rregulluar. Vinë bëjmë pastrimin, edhe prapë rritet gjendja bëhet më keq dhe më keq akoma. Kemi fëmijë të vegjël, kemi kalojmë këtu na vin, ne jemi çik më mrapë na vjen ajo aromë keqe që vjen mica si mace. Na futen brenda në shtëpi mbas ura të zezat. I kemi shumë problem. Po, përmbytemi se çfarë bën? Uji kanalit fut në përtuba dhe mbushet gjithë oborrin. Kur bjen shiu, kjo ngrehet niveli i ujit mbi rrugë, mbi rrugë. Edhe ujti që është këtu na mbushën edhe ne rrin me javë ujti në jemi përmbytur. Jemi përmbytur. Na dalin ato pistiqet deri në afër oborrit. Do t'ja shkaktuar nga kanalet, ku derdhen ujrat e zeza, ka qenë dhe mbetet një shqetësim pasdite për banorët e Durrësit, në mënyrë të veçantë për zonat periferike të qytetit. Ndërkohë, që bashkia e pranon problematikën duke premtuar që do t'i jap zgjidhje. Por në terren, mbi 3000 banor vijojnë të përballen me pasojat, përfshirë edhe përmbytjet, që shoqërojnë sezonin e reshjeve, i cili sapo ka filluar.